Për të vijuar me ekspozitat, ku ekspozitat do të jenë disa, do të ketë disa të reja që hapen këtë javë dhe të tjera që vijojnë të jetë të hapura. Përvoja VR Muzgu buzë detit vijon të jetë hapur nga Caspar David Friedrich te Ku France Tirana, që gjen të hapur çdo ditë nga e marta deri të dielën, nga ora 11 deri në orën 20, që ndodhet pranë piramidës. Udhët, edicioni 6 të Galeria Fab në Tiranë, Lule Maj 2025, Reservoir of Care, Love and Rebellion tek Boulevard Art Media Institute, Life and Death nga Faton Kryeziu, nga bohemizmi të përjetësia të kot kryeministri, që hapet gjatë kësaj jave, ekspozita nga Karo Urovi, ende në rrugës për diku, te Basament Art Space, ekspozita fotografive Transformime, dy perspektiva nga Ballkan te Galeria Zeta, Venus të Muzeu Fotografisë Marubi në Shkodër vijon të jetë hapur, Emocion Jeta nga Sidita Islami në Shkodër do të jetë hapur në datën 19 maj dhe Rrugëtimet të papritura të jetës te Muzeu i Dëshmisë dhe Kujtesës në Shkodër. Për të vijuar me ekspozitën e qeramikës Prekje dhe Kujtesë nga Laura Aslamiku Kryeziu tek Galeria Oda në qytetin e Shkodrës në datën 24 maj, Mes dy botëve vijon të jetë hapur, e kuruar nga Elidona Liti, te Galeria Dy Botët në Seferan të Belshit, dhe këtë javë hapet dhe ekspozita me punët e Sadik Kasës, Stinët Shqiptare, në qytetin e Beratit tek Galeria Eduard Lar.